Si për shkon me... Si për thu babës me fol me familjen të anë? Ka shona? Si për du me fol? Si. Në më në është të... Për du të? Në së fëtut. Jesë veç mërzit në. Ha, një fëmi me motrën tonë. Këm fërë? Kur? Njave. Njave? Qa tha? Së, po ta më zbëgjës se pali dhe me... Paka puqi, zëllë, paka puq fërë. Që pëse po bënë apet? Shka pape. Të këm shënë. Jo, të në këmë tonë, jo zbëjma. Të këmë në qatë të ditë kërë s'kena fërën të këtë. Në ku ta një gjithë së pojnë, ka të në asë një sulloj me artitin. A dhe në kërë të isha ma u mëse për dhe të kryno në, kur hinë. Në, po. Po? Edhe në qa dhe të kërë këna lejtë bashkë. Që të këtë këmë la me te isha kur? A, po. Mëse që të këmë la. Po të dhysh më ka vëzhu? Ma? Qka? Ja stokët. Jepja një umbesh. Ullë bre që atje e grek së... Po pa ma ojo se sëm po ullë ashtë po shpi kompë më kanë ullë. Po gjithë që ato ullë ashtë? Po që atë gjithë ullë ashtë më kanë këmë ullë kështu se këtë. Po një asta kjepja. Ta që rej, rej, hajtë li, hajtë. Që më rej që so grek? Që se mërë gjeni që si? Që arrum. Gjetë mazër në. Këtë të shoj e bam kriki. Pa ju të thash neve në që të pja. Pa ju të E që atë qasë më kalzove? Pse? Pse më ki kalzove të janë e të njës O Mo bëz Ano edhe në largë i këna kanë. Ti e kanë të ajtë ushi, më këtë këtë fillë. Nesës. A di ku? Të Halloween, a di që... Po... Që ti më dhe? Po jo dhe ato, së të adhen veç se ato me i bashkë është... Palirë. Po. Në hu mërtu, kjo thot... E po, i në mërtu? Në hu mërtu? Arrinë qështu të forta? Menet pa lidhja. Ti do më thënë qështu ti pas kanë bëha? Qa? Po ndo këtë qështu kanë me të nejtë. Kjo mi... Russian lips. Ej, kështë kam shef në birë atë në banjo të Bordoge? Igli, e krija. Krija ka fshe. Jo, përzot. Po e qove, poshe dhe e qove. E një qa që këtu një e pa hapë të morë edhe. Iku. E po kësë. Pa ta vetë prunë shumë për shëto. Se kur na pishin pak, a përdi i pishin a krajta dhe s'ka pas shumë. Leta in the house! Je, je! Ti që të shtë të një një një?
Leta, in the house, yeah, yeah. Haide Leta, come on Leta. Haide Leta, come on Leta. Bashpo kom bashpo duma. E, si çka jo ja of kurs ka pas, ha? O grek. Alios. Si çka jo ja of kurs ka pas, ha? Për? Kështu po duma thonë që u konë mirë. Po, e mirë, u konë tepër, po konë edhe lodhshme. Shumë lodhshme, ma lodhshme unë shumë. Po, ma thani 100%, no? Po, ma din se 500 euro veç. Mu ma bëni për hajë, ha, që meri 100%, po t'i dha porët kesh. Porët falës dhe se dorës ma falës. Jo, dorës ma falës, su konë hiq. O, gre. Jo, dorës ma falës, su konë, që su konë falës, jo, hërë. Ata ma bësh në urime, urime, dilëshin foto me ne. Ashtë kështu, se falës. O, vëllaj, unë ku marë si për një me ato. Shkone që aty. Po pijet cigarën, shkune që aty edhe shkune, mësë një, mësë në qëta është... Hej, mësë më ngusë Florentin. A, jo, mësë më ngusë për baba dhe hojnë i ka thonë, kemi shme gjisht me bu. Se ngon i ka thonë, budgeti pish bjenë. Ngo, se bjenë budgeti, ma mi... Që dhe mu më ka ndru këto mikrofonë. Në kësa më ka bërë në gjysë. Se, ko ka bërë nërvës tezë, ja, shme shirë. Ku, ku, lëmë. Mo me tezën se të ngrushtë atin. U e lëndi me frizurat e mira pi disha, se rezisht, bravo të qaftë. Bravo të kovolla. Shumë mirë, se kretë, shumë mirë i ka bërë, falim derit. Se adin shumë në ujë dhe shumë mirë mi ka bërë. Shtë të mënë si nëse. Ka ditë dhe s'ka të nërë një sra kemi më ndrejsh pjak që ashtu, apë njënë. Ej. O, brezën. A? Brezën. A. Që është të qëshmi këndresh? Se se të është të shtu në nesë, do më thonë dillën. Dillën, o. Së po ti më... Për prajmë, për prajmë. Që në kishë zonë gjumë, i. Ashtë kur të dalim flemë qëtune, i marëm ka dy e gona. Flemë qëtune. U jashtë? Jashtë? E normal, më mërdoj. Lezet është. Brez në të fshërë. O grek, më brez në është një liqe. Edhe aty janë do dhe si vikem ditë sa, ku mu ish me bo grill. Më zbëhaj gërë. Në mlelë, kërë, valla, shumë super. Apo, a jo me qërallë që vëna? Jo, marë kështu, pa janë të shtetit. Që shtetit? Katundit janë. Jo, s'po t'kuptej. Katundit, janë shme të nësi si shtepizë. A ka dritare kështu? Jo, jo, janë... Ja, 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 ja. Qështu, për shemë, janë... Po, te, po, ashtu janë si streha. Po, disa e bukur, në liqenin me gjithë. Ja, dhe të vlashko, dhe të me shku si dalë me kësë me të zotit, një tre dit... A, po, ja, kështu vesh një dit, po thamë. Në Brezovis, dy tre dit, dy dit pakën. Po, se në Brezovis, ose në bukë. Po, na ku dalim, dimën është. A? Ftohët është. Po, qaj ade, po, qa ka që njërë dhoftë. Edhe mbro do fort, ha? Edhe morëm një kësi asi vile me bazen që është, mrena. Me gjakuzi me asi. Po hangra, po s'muj ta masë. Kusa e nëzeta ku, ko e qik. Knosh. A për mu e po në hajë që kemë. Po minë zemë bëdë gjithë. A që e rrisi që ku nëmë. Po minë zemë bëdë gjithë. A, se ldjash. Si dalë me kismet zotit Amiri, Amir Salihu më ka përëmtu. Kina me shku në Stambull me najtë një gjash ditë.